Mbrëma të gjithëve, jemi në datën 30 shtator 2021, ora është 9:30. Duhet të flas në këtë video për temën si thuash, ku njerëzit janë shumë sensibël, që është tema e korrupsionit. Dhe duke lidhur natyrisht me ngjarjen e fundit në Shqipëri, në Lezhë, ku djali 21 vjeçar Aldi Rama humbi jetën edhe oficeri policisë Sajmir Hoxha. Do më thënë, për të kuptuar se në këto ngjarje negative, se sa ndikon ajo preokupimi madh ose propaganda që ne na bëhet mbi korrupsionin. Natyrisht, korrupsioni nuk duhet nga të ruhar me ato që quhen bakshishe, ato që quhen dhurata, ato që quhen forma minjoje, që shprehen në para. Mendoj unë, domethënë, korrupsioni është një koncept shumë i gjerë, sepse po ndjekja, vazhdoj të ndjekme, si gjithë të tjerë, ndjekim këtë ngjarje me Klodian, e më falni të Klodian, se më erdhi në mendje e emri Klodian Rashës, të Aldi Ramës, edhe orientimi që i japin televizionet, propaganda, kësa ngjarje, është shkon në drejtimin e mbrojtjes policisë, sipas tyre duhet mbrojtur policia, se policia nuk e ka të sigurt jetën në punën e saj. Policët janë të paguar pak, duke rrezikuar shumë, e dyta. E treta, që policët e bëjnë punën, domethënë nuk ka kaq shumë korrupsion brenda policisë. Edhe pse kanë pagesë ulët, përsëri ata përpiqen ta bëjnë punën, të godasin krimin, të garantojnë rendin, duke vënë kokën rrezik, por problemi pasaj janë që prokurorët që marrin çështjen, apo gjyqtarët japin vendimin, ata i bëjnë punën keq. Do më thënë, aty fillon korrupsioni, si pas të lëndë kuptoj shtë, që do më thënë, aty është një korrupcion ka që i madhë, të gjyqtarët, të prokurorët, sa që gjithë kjo punë e policisë shkon kotë. Sepse në fundit, policia i arreston, jep të dhëna, ma dje Artan Hoxha, thoshtë e shpjo të pakten të, me sa kuptohon, thoshtë e të arrestoj kjo gazetari, të arrestojnë ata që themi ne, pak në ti dënojmë, sepse për jo japim ne provat, ju dënojni. Në rastin e Aldi Ramës, çështja bëhet, ngjarja bëhet gjithmonë me paqartë ndërtej. Do të thonë, siç ishte në fillim, versioni ndryshohen, jepen ato videot apo fotografitë e ngjarjes, aty nuk kuptohet se çfarë ndodh në vërtet, shumë vështirë të kuptohet. Vetvrasja, akti i vetvrasjes Aldit, pothuajse tani, nëse po kuptoj, po përjashtohet, domethënë në fund u dha si sigurt që ka vrarë veten, por tani po zvendësohet me një veprim të tijin, të shpejtuar, të pakontrolluar, si thuash, jo për të vrarë veten, po sikur është vrarë pa dashje, diçka tillë me fjalë, dhe celulari funksiononte, por ai me këtë armë, jo kjo armë, në fillim thonë që nuk ka fuqi shpuese, se plumbi ka mbetur aty. Pastaj jo ka fuqi shpuese sepse është në ato armët e forta, ku i duan jo disi jo qitja, ajo qitja afër, një konfuzion me fjalë që në rastin do të thonë ai versioni që përfundon filmi me vetvrasjen në fund fare. Do kjo nuk po thuaj se po përjashtohet. Dhe ndërkohë i mshohet faktit të kaluar të Sandit. Më shumë
diskutohet mbi të kaluarën e ti, diskutohet mbi raportet e ti me familjen, me nënën, me babajnë, atë traumë që e ka pësuar për shkak të ndarjes, i vjetë theks faktit që askush nuk shkoj të marri ku formën e trupin e Aldit, ma dje këta cinizmi i gazetarëve, shkojdea ti sa thanë që e braktisin Aldin dhe në bazë vdekjes, dhe më thanë duke fajsuar, për këtë vrasje, thjesht ndarje në prishjen e kësaj familje, dhe më thanë që se familjet prishen, dhe kjo konkluzion që unë jam, dhe diku jam dhe dakord, naturisht që familja është përcaktuese për edukimin e fëmijëve, por varet edhe se çfarë familje është, sepse ka dhe familje që janë burrë, grua dhe fëmijë, bëjnë aktivitet delinkuencial familjar. Kjo është e vërtet, por deri me një farmase që thua që po ndan prindit, pastaj fëmijët nuk dihet se nga shkojnë, edhe me prindit po shohim që po hynë burgë dhe prindrit. Nuk është se burgjet kanë vetë fëmijë dhe nuk kanë të rritur familjar, janë të martuar edhe shkojnë përfundojnë dhe në burgë. Pra nuk do të parë, po këta japin qëllimisht, japin këtë drejtim gjarjes, në mënyrë të tjilë që të spostojnë vëmendjen nga jo që është kryesorje, që nga e vërtet, asë të ishte pëse qëllimi televizionave, nuk është që të japin informacionin, është që ta që të bëjmë propagandën, vërtet, bëjmë propagandën drejtimi që ju intereson atyre, që intereson padronit tyre, që intereson sistemit në fundit që ne jetojmë. Ta një mund bëmë përshtypje se këta ullërin për Aldin, unë nuk du të them që Aldi ishte i shenjtë. Një mund bëmë përshtypje, disa pytje i bëjnë, atyrisht, si ka mundësi të një bëjnë pytje në se të ne tregojnë makinën aty, ata ishim brenda dy, dollën një jashtë, tjera, tjera, mirë, po tani, unë e kam vështirë besoje, para i herë kam fillu që mos besoja zgjë, në kuptimin këto që nga thënë ta. Sepse, ka dalë gjdo gjëja shkontrolë, kur delë gjdo gjëja shkontrolë, është vështirë besosh pësi, sepse po shofim me situatën që jetojmë, për virusin, për vaksinat, njerë ver maskë, njerë maskat prish pun, njerë bër pun, njerë qëtu. Tani, YouTube i mendoni do të censuroj kanalet, që unë dhe unë nuk i bëjdo të masë, në qafë se thua që njerëz dhe vaksinat, që duke bër vaksinat mund të kesh probleme shnetësore, YouTube i të mbyll kanalin, e kanë komunikur sot. Kështu që, jemi kushtet e një diktaturën, vërtet e një mungese lirije për të folur, për të shprehur, bënësera, kërit, bënësera, dhe kushtet e përgjishme janë të janë një diktaturë, si mund t'i besojnë informacionet televizionave, që këta në hiqen të një, se televizioni është arma e dëmtimit në masët, është arma e manipulimit mendjeve tonda. Këto të një po zvëndsojnë policinë, po zvëndsojnë drejtësinë, po zvëndsojnë shtetinë, dhe ma dje i quajnë, ata ndofta besojnë, kjo Artan Hoxha, jo Klodi, si e ka, to ndofta besojnë se përbëjnë një gjë shumë mirë. Në më thënë, nuk du të hytë paragjykojë ata, ata ndofta e besojnë dhe ndofta dhe kërkojnë të bëjnë një punë që si pas tyre ju shërbej njëzve. Nuk du të hytë në, më intereson pak e jo në personalet tyre, për ata thonë që më përpara shkojmë ne gazetarë se sa shkojmë policia, për shumë në vendin e ngjarjes. Jemi ne, thot, që përpichemi të gjemë disa të vërteta, sepse mbulohen në këtë në tjetë. Mirë, po, këta në paraqisin të vërtetat e tyre, vëse. Të vërtetat e tyre kanë një farë konflikt të interesi, sepse po të ishte se këta do të shimë të vërtetën, që ishin rrugullur gjera, nuk shi ka që keqë. Që informacioni është baza. Që vërtet këta të nga të regonin të vërtetën, e ishin ngritur që nesën njëzit gjithë në për rrugë dhe ishin rrugullur gjera. Po janë këta që manipulojnë dhe të rullosin njëzit, krejojnë kaosin e me dhe të menduarit, atë mendimin unikë dhe njëzit janë të shorë, ditur e nuk kuptojnë që a pëndodhë. Tani, gjë që përmë për shtybje. Vajza aktuale që rinte me Aldin, thot, a i si shtë njëllë, thot, vriste një mizë, thot. Tha në një intervista, që mund të këtë vrasë, atë më thënë ajo, me atë të mendurin e saj, e përjashtoj faktin që Aldi mund vriste, ishe ka që agresiv që mund vriste njërës.
tjetër, dëshmi e tyre, po marë fjallët e tyre. Fjallët e tyre do thonë që a i s'kishtë arë. Janë familjarë, ato intervjisat e tyre ishin shumë spontane, sepse gazetari që shkoj, gazetarët kërkojnë që ti orientojnë gjithmonë ato intervjistat ati ku i dunë ata, jo, kurse njerëzit duke mos patur eksperiencën, duke mos patur dalë kur në televizor, duke mos patur dalë kur në intervjista, natyrisht emocionet e tjere, tjere, bijen si të tuesh viktim në kursin e si e u imponojnë gazetarët në përgjësi. Edhe këta përpiqen të atëshojnë në drejtimin e tyre, me gjitha të dhe më thënë dhe jarin dhe natyrisht, sepse një e afërt e vajzës ti e thot që po i dhe më thënë jo përdorët e thot drogë dhe sepse i thot gazetari do të ishe në efektin e drogës dhe aty e i reagoj. Unë tani kam të vështirë, me thënë drejtë, sa do delinkuent tjetë. Se ta zgjetën a zgjetë makinë në tyre, përshë nuk thonë që u gjetë makinë dhe ishte plot me armë dhe me drogë, e tjera, e tjera. Tani, kjo pytje bëhet, si ka mundësi në i kontrolë rutinë, që unë të themë, mjetë dokumentin, duat të di se kush je, dhe ti përgjigjesh, unë nuk kam nevojë unë për të identifikuar dhe merë pistoletën, pa paralajmërim dhe vretë. Dhe me thënë, shkoni qik largë, sepse zakonisht ta që vrasin, edhe këta vrasin momentet të caktuara, dhe më një pa paralajmërim, për vras policin e para që më vjen rrugë, ose, duhet, ose se jemi nga gjendja nervore. Zakonisht vrasin kur rezikohen për diçka, dhe më thënë, kur ajit shumë që do rezikohen të aldi ishte, pse kishte thyr arrestin domiciliar, që konsiderohet një evazion, nuk e di se sa i shtohet, pastaj i shtohet diçka, për në që të rezikosht të një të vrasish i policë, pse ke thyër evazionin nga arrestimi shtëpis, më thënë, shike vështirë kjo, si pyrtje, më thënë se do t'i bëjmë të pyrtje, parë se të në nëzirin videot, ne dhe thënë, po jo, sa të dëshmoj policë, të dëshmoj, të dëshmojmë, po dhe një dim që ka dhe dëshmi që së, dhe më thënë, dim shumë njarje të cilat ndërtohen nga fillim dhe në fund dhe nuk korespondojnë me realitetin e me të vërtetën e njarjes, shu që së mund t'i marrësht ti, sepse e thamë policët, se edhe në Elbasan, kur vranë Flamur Pislin, thamë që Flamur Pisli vrau atë pasagjerin grek edhe gazetare në kujtune, ishte aji që i vrau. Edhe policia, ishim gjitha, aty e gjithë kanë shkrujtur, kanë dëshmur që vrau Flamur Pisli, kanë dëshmur një gjithë falso, e cilën, që të ideshë mbajtë fuqi sotë,